Dhe unë një shkurtimisht me disa nga zhvillimet kryesore. Bardhok Plana i cilësuar si kumbari i Shkodrës është ekzekutuar mbrëmjen e së dielës me armë zjarri. Krimi ndodhi në rrugën Shkodër-Koplik rreth orës 21:10 minuta. Autorët gjelluan ndaj 46 vjeçarit me breshëri automatiku teksa po lëvizte me makinën e tij tip Range Rover. Për shkak të plagëve të marra ai ka ndruar jetë në vend. Pak metra larg vendit ku vra Planaj, u gjet dhe një automjet duke u djegur. Autorët duke përfituar nga errësira kanë mundur të largohen pa lënë ngjyrë. Policia në bashkëpunim me forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë ngritur pika kontrolli për të përmbushur kapjen e autorëve. Viktima është një emër i njohur për drejtësinë pasi dyshohet se ka qenë i përfshirë në aktivitet kriminal, sidomos në trafikun e drogës. Gjykata e posaçme vendosi masë në sigurisë arrest në Burg për 9 arrestuarit. Operacionit të zhvilluar pak ditë më parë, ku sekuestruan 18 baza me arsenal armësh dhe që u zbardhën tre ngjarje të rënda të ndodhura vite më parë në Tiranë. Burg pa afat, u dha për Blendi Deda, Flora Bazi, Paris Prenga, Petrit Shera, Algjert Hysa, Bujar Jaupi, Festi Mustafa dhe Arben Sufa. Tërsa për Burg me afat 45 ditë u vendos për Klodian Kullën. Seanca ndaj tyre u zhvillua me dyert të mbyllura për shkak të sekretit hetimor. Ajo zgjati për 5 orë me radhë. Ndërsa në kërkim vijojnë Tien Sokol Xhura dhe Akil Kulla. Ky grup kriminal u zbulua nga dëshmia e Enver Jamakut. Në 25 prill, shqiptarët do të shprehin vullnetin e tyre në një flet votimi me numra dhe jo me emra. Pasi dëgjoi të gjitha palët në mbrëmjen e së dielës, Kolegji i Zgjedhor vendosi që kandidatët në fletën e votimit të identifikohen me numra. Votuesit do të vendosin një kryq në kutim për krah njërës nga 12 partive. Pastaj, nëse duan të zgjedhin dhe një kandidat preferuar brenda së njëjtës parti, atëherë duhet vendosin edhe një kryq tjetër tek një numër i cili nënkupton një kandidat partisë. Numri në fletë është i njëjtë me numrin rëndor që ai kandidat ka në listën e partisë. Vjosa Osmani është presidentja e re e Kosovës. Ajo mori mbështetjen e 71 deputetëve në raundin e 3 të votimit. Pas betimit, presidentja e zgjedhur u ndalte dialogu me Serbin, për cilin tha se ajo do të arrihet vetëm nëse Serbia kërkon falje për krimet e kryera gjatë luftës. Në dy raundet e para, Vjosa Osmani nuk arriti të siguronte 80 vota siç parashikohet në kushtetutën e Kosovës. Në raundin e parë morën pjesë 81 deputet, ku 69 vota ishin për Osmanin, ndërsa në raundin e dytë Osmani mori 67 vota. Në garë me Vjosa Osmanin ishte edhe Nasuf Bejtja, i cili në raundin e fundit nuk mori asnjë votë. Zgjedhja e Vjosa Osmanit si president e Kosovës është përshëndetur nga ndërkombëtarët dhe politika shqiptare. Jemi tek situata e Covid, ku vijon të jetë e qëndrueshme prej disa ditësh. Në 24 orët e fundit janë shënuar 348 raste të reja me Covid, nga 3056 testimet kryera në total. Ndërkohë, kanë mbërjetër 9 pacientë infektuar të moshave nga 49 deri në 84 vjeç. Janë shëruar 669 qytetarë, duke quar numrin e shëruarve në 93842 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht në spitalet Covid në Tiranë dhe 3 spitalet rajonale po trajtohen 262 pacientë, 10 në terapi intensive, nga cilët 4 pacientë janë të intubuar. Veç në shkurtimisht disa nga informacionet kryesore do të ketë vetëm pak publicitet në këto momente, por nëse kërkoni më tepër informacion, mjafton klikoni në faqen e abcnews.al.